do burr mafioz. Plas keq mes Kristit dhe Jorit, ndërhyn edhe Benjada. Kristi dhe Jori pas përfundimit të Big Brother janë bërë miq e her pas here postojnë në rrjetet sociale foto apo video ku janë në shoqërinë e njëri tjetrit. Mirpo sot duket se misia mes tyre është krisur, teksa ishin të ftuar në rubrikën Trotuar në Ediel në Top Channel. Kristi thas për Jorin, ajo do një burr mafioz. Modeli e njohur e kundërshtoi duke thënë se Kristi foli budallëqen. Ish-banoria e Big Brother VIP shtoi se do një çun të mirë, por sipas Kristit nuk ka çuna të mirë. Këtu ndërhyn Dea Michele, cila thot se ai ka 3 ditë që u ka vrarë shpresat në jetë për të gjetur një djalë të mirë. Benjada tregoi një moment kur tha që 3 ditë kanë qenë në një event të përbashkët, madje ai ka bërë të njëjtën gjë.